Banorët e disa fshatrave në bashkinë Devoll tashmë marrin shërbim shëndetësor me standarde më të larta, kjo fal ndërtimit të qendrave të reja shëndetësore gjatë këtij viti. Kryetari i bashkisë Eduard Duro bën me dije se bëhet fjalë për 6 qendra të reja, pasi ato ekzistueset ishin në kushte të papërshtatshme. Në vitin 2023, në bashkëpunim me gjysmën e kuqe të mbretëve të bashkuara arabe, ne kemi bërë ndërtimin e 6 qendrave shëndetësore, jo vetëm të qendrës shëndetësore të fshatit Zeçisht, kemi bërë ndërtimin e qendrës shëndetësore të fshatit Velen, në fshatin Bosh, në fshatin Çipan, në fshatin Sul, në fshatin Zeçisht dhe në fshatin Vishocit. Janë 6 qendra të reja shëndetësore të ofruara nga nëpërmjet një donacioni të Emirateve të Bashkuara Arabe, të cilat do përmirësojnë shërbimin shëndetësor në këto fshatra. Janë qendra të reja me pajisje dhe të reja dhe nga më të mirat. Duro shton mëtej se me nisjen e vitit të ri do të ketë kontrole në të gjitha qendrat shëndetësore të bashkisë Devoll për të evidentuar nëse do të ketë godina ku ka nevojë për ndërhyrje për të përmirësuar kushtet e tyre.